Ligje do të ishin më të varfëruara, pa mendjen e drejtës të studiuës si të njënjohur profesor doktor Zotin Edita, i cili përfaqëson si tezën më të gjerë dhe më të plotë të zhvillimit të shkencës së përgjithshme historike për Dardan. Për jetën e tij dhe shkollimin nuk do të flas për arsye se unë tezat po duhen, por do të shkoj vetëm për fushën e studimeve të tij dhe trajtimin që ka drejtu në veprat e tij studimore. Menimi në që shtatë të drejtë që ndrojnë në Shqipëri, ku bërë i kërmimet e ulimtimet arkeologike, ka kryer specializimet menimi në që shtatë të kakën katedrën në historinë se vjetër në Universitetin La Sapienza të Romës. Me pas kërëvë specializimet e tjera punë në këtë fushë në vitet 1976-77 në Heidelberg dhe menimi në që natën e natë të dy në Minhen, të i vendë në Gjermani. Ka ligjëruar si profesor në Sapienza si sa vendë evropiane si në Jena, Mune, Romë, Sofia dhe Tiranë. Përveç tjetra libra në Shqipë, Gjermanesht dhe Kroatesht, botoj mbi 1100 studime në gjuhën Shqipe, Kroate, Frenge, Angleze, Gjermane dhe Italiane, në revista shkencore të vendeve të huaja. Akademia Shkencave dhe Arteve Kroacisë, librin Vllasi u historiografia, Vllajat në historiografi, e ka shpallur libër të vitit 2008 në Kroaci. Zep me tita që e mjeshtë i madhe analizës i referenze shkencore bibliografike dhe arkeologike, si dhe i metodologjisë moderne të parashtrimit dhe të sintezës e mërfelt. Studimet e ti për Dardanin dhe iliricitetin e Kosovës në Ankitikitet janë substanciale dhe të patë të dërsushme, sikur edhe ka vlerësuar studiu si më i konzeqa. Në botimin e vepra, o studimin e Dardanin, antropologjia e Dardanis në kohën e Romake, në Shqipë, që Gjermanet, mita dhe mitologjia në antik, historia e kishës bukët në Shqiptarë, kishterimin dhe Shqiptarë, religionit dhe kultet e Dardanin dhe Dardanin antike dhe lasi u, historiografive, ka plëtsuar një zbrasin të përivuose antikitetit. Dhe për më rëndësishme e meditës është religionit dhe kultet e Dardanin dhe Dardanis në antik. Në këtë studim të mërë fillë flitet për kultet epivorike, vandalse, të Dardanëve, duke u bazuar nga dëshmitë e përmëndoreve përgjithsisht të epokës romake perëndorake. Në këtë epokë kemi vjetesën e kulteve ilire, edhe si pas interakcio romane. Në thellë kemi ide e paralele mitologjike. Pra mitët dhe simbolet të tyre e mërore janë dy gjymë tyresh, dhe më thonë kras emë vendas, Dardan kemi dhe emë kultik roman. Një bashkjetes si bashkëpërfshirje mitologjike, por me një e një identitetit të dy fershme. Kjo të regonë se panteon e roman kishte e hapo për mitët e kuhuje që nuk ishë roman. Kjo dukuri sinkretike, përveç anës mitologjike, kishte edhe kuptim politik dhe shoqëror. Kjo vepër është vlerësuar edhe nga dy studiuës epinjor të ilirologjisë, profesor dr. Aleksandr Stipçevic dhe profesor dr. Marin Zaninovic. Krishterimin ndër shqiptar, është vepra më e plotë për krishterimin e trurit sot me shqiptarë, votuar deri në sot. Autori bazohet në dokumentet e kohës, gjetjet arkeologjike të cilat në një formë kanë arritur të ruhen deri në ditët e sotme. Fillimisht lexuesi njoftohet mbi mësimet e krishtera, mësimet e shtrembëruara, mënyrën e përhapjes së krishterizmit trurit tonë e lirë, që nga koha e shenjtarit. Përpjekjet e besimtarëve nga ana e perandorëve, roman, duke në njoftuar edhe me martirë të parë në trurit e lirë. Këto përpjekje morën fund me Editin e Milanës, që është firë nga Konstantin i Madh, pasi që krishterizmi bëhet vizurtor. Tanë në jetën krishtere fillon një organizim i ri. Kemi ndarjet administrative, periudhën e lindjes së dogmave të ndryshme, periudhën e luftimit të krishterizmit në Troje tona, periudhën e dyndjeve barbare, sidomos ato slave, të cilat kanë ngjuar shkatërrimin rrosish të djegësh. Pastaj ndarjen e madhe së shizmës kunie në literaturë e vitit 1054, për të vazhduar në denë ditët e sotme. Gjatë këti rrugtimi, autorin asil të shmi mbi rolin
shpesh erë vendimtar në momentet e caktuara që kisha i lëruar vrore. Ndihmoj në zgjidhjen e çështjeve dogmatike të krishterëve. Edhe në këtë studim, autori hedh kushte zat slave se shqiptarët janë një popull pa kulturë të ardhur në shekullin e 18 të territorin e sotëm të Kosovës. Mendimin e pushtuesve së Dardanci, Dardania, u Antici, Dardanët dhe Dardania në Anti, e është studim që profesori kishte mbrojtur si tezë doktoratën Fakultetin Filozofik të Zagrebit, vitin 1970. Mirë po ky studim është plotësuar me të dhëna të reja nga puna fektimore shkencore për të botuar si studimi i veçantë më të plotë për historinë dhe kulturën e Dardanëve dhe Dardanisë. Botimi është në vitin 2015 nga Instituti i Historisë të Zagrebit. Libri është ndarë 4 pjesë. Studiusi Medita ka rritë që në përmjet burimeve, materiale dhe dokumenteve relevante të dëshmoj i liricitetin e Dardanëve dhe të Dardanisë, që nga koha e diferencimeve etnike që përpër në periudhën në bronzit të heshën, respektivisht një veçarit dytë para linjës Prishtinë, për të vazhduar gjatë gjithë antiketetit dhe në mesjetën e heshën. Si pas tine të kuadrë janë trajtuar të gjitha aspekti politike, shëqërore, ekonomike, kulturore, fetare, linguistike, trashëgimia kulturore ndër një tjetër, të cilat e sforcojnë tezën e profesor Mirditës bie në gjenezën e lirë të Dardanisë. Problemi apo intenziteti romanizimit e për qërti tjetër e rëndësishme i trajtuar në këtë monografi. Autori libri duke u bazuar në materialet të larmeshme, arrin e përfundim se mund të flitet për një romanizim si faktor asimilimi për popullatën vendase të Dardanëve dhe se ky element ka qenë shumë superfaqësor. Po e përfundoj, Aristoteli të drejtë ka thënë se është e vështirë që të ndodhë diçka pa një arsye apo pa një parim. Prandaj ne mendojmë se gjithë vetëria shkencore profesorit Cep Mirditës duhet të vlerësuar nga institucionet e Kosovës. Kështu që gjenerata të reja, ku shërbej si modeli punës e mirë bjellë shkencore, dhe kështu të lirohen herën për që të mund nga uzurpatore, dhe që atë të dhe të një ratë. Bartol Brecht ka këshulluar se, filocitate, shkenca nuk synon dhe ashtë të hapë dyrë dijes e pafundme. Sa që synon të rëndës kufi i një rëndës e pafundme. Faleminderit. Falemderojmë doktor Besim.